shtresa e akullit që mbulon Grenlandën po shkrin me shpejtësi në pjesën e poshtme të saj dhe po lëshon shumë atë për ujë e akull në ocean, nga sa ishte kuptuar deri tani. Tregon një studim i ri i cituar nga CNN, sipas të cilit kjo situatë mund të ketë pasoja serioze për rritjen e nivelit global të deteve. Një shkallë e pashembullt shkrirjeje është dhënë re në fundin e shtresës akullnajore, theksohet në hulumtimin e botuar në Proceedings of the National Academy of Sciences. Teksa uji i shkrir nga sipërfaqja e akullnajës bie, energjia e tij gravitacionale shndrohet në energji kinetike e cila në fund ngroh ujin që grumbullohet në bazën e shtresës së akullit. Studimi zbuloi se në këtë proces, shtresa e akullit të Grenlandës prodhon më shumë energji se sa 10 digat më të mëdha hidroelektrike të botës të marra së bashku. Akulli i Grenlandës po shkrin shumë shpejt, gjendemi përball një humbjeje teje të madhe nga shkrirja e tij. Mund të them se shkalla e saj po arrin tek 5 apo 6 cm në ditë, tha Paul Christophersen i Universitetit në Cambridge. A i shprehet se krahasuar me Antarktidën, situata këtu paraqitet edhe më problematike pasi akulli deformohet me shpejtësi mjaft më të madhe.